Japim new, ndërtojmë një fletë të re. New, edhe njërë new, AutoCAD open. Limits, low left corner, 0, 0, upright corner, më pëlqen 297 presi 210, pra AutoCAD, e ndryshojmë nga atë peshe për AutoCAD. Në rregull, grid, 10, snap, një grid përsëri, limits, no, e dua rjetën, dhe tek limitet, jo më shumë. Zoom, op, ja ku është fleta, AutoCAD. Do të ndërtojmë figurën e dhënë, e për figurën e dhënë, do të na duhen këto shtresa. Një, akse, layer properties manager, new, akse, konture, dimensione dhe seksionim. Oke, i japim gjyrat për kacët. Akset të kuqe, dimensionet blu, seksionimi jeshile, konturët një jeshile e erët 104. Shtresa e akseve është e vetmja shtres me shablon vije, vi qendrash akset, loat, zgjedhim shablonin, shtypim C, zgjedhim shablonin Center 2, që është shabloni më i imët i vijes së qendrave, okej, ja japim akset. Trashësia maksimale është e kontureve, le të themi 0,5, pastaj akset janë 0,5 të dytat 0,25, dimensionet 0,5 të katërtat 0,125, dhe seksionimi 0,125, 0,5 të katërtat. Mbaruam punë me shtresat, mbyllim Layer Properties Manager. Fillojmë ndërtimin. Bukur. Tani, për të ndërtuar këtë figurë, do bëjmë gjysmë, pastaj gjysmën tjetër, ta shumë fishojmë. Me çfarë mund t'ju shkojnë ndërmend për ta shumë fishuar? Me mirë bëhet ajo, ose mund bëhet me mirë 2 herë. Edhe herën e dytë i themi mi fshi objektet e vjetra. Mund të bëhet. Bëjmë një V-akse. Në rregull, e bëjmë me orto. Bëjmë një V-akse vertikale. Në rregull. Atëherë, shohim këtu një përmas 200, themi offset 200. Një kopje paralele nga poshtë, doli figura shumë e madhe. Në rregull. Më falni gjysma e 200 që i bie offset 100. Offset 100. Një kopje paralele poshtë. Një kopje paralele lart, po unë s'dua ta ndërtoj atë pjesën lart. Në rregull. Kemi një dimension këtu 12, kemi një offset 6 për masë simetrike, një offset nga njëra anë, një offset nga ana tjetër. I themi që kjo dhe kjo janë konturët. Qofse duam një fishim me trashësivie, ja ku kemi. Kemi një përmas 80, offset 80, një kopje paralele të kësaj në këta anë. Atëherë extend, zgjasim këtë. Nëse duam shkurtojmë pak këtë. Okay. Kemi një përmas këtu, e cila thot 10. Okej. Atëherë themi offset 10, një kopje paralele të kësaj këtu. Kjo do të ishte një vi ndihmëse, po unë shtres ndihmëse nuk kam ndërtuar për momentin, ndërtojmë një. Themi ndihmëse, japim një ngjyrë gri. Ose japim një ngjyrë cian. Trashësia 0,13, vije vazhduar. Kjo është një vi ndihmëse. Kemi një përmas 20,
offset 20. Një kopje paralele të kësaj, këtej. Edhe ky është një ndërtim ndihmës. Ose i themi si kjo më bëj këtë në ndërtim ndihmës. Pikërisht në këtë pikë kemi vijën me pjerësi 1 me 20. Ndërtojmë vijën me pjerësi 1 me 20. Atëherë, vija me pjerësi 1 me 20. Në këtë pikën këtu, jo në shtresën e akseve, po në shtresën konture. Vi, si pas x-it 20, si pas y-it 1. Kjo është vija me pjerësi 1 me 20. Rregull, heqim orton. Marrim këtë vijë, e kopjojmë, ose e zhvendosim, mu, nga kjo pikë e çojmë në këtë pikë ndërprerje. U kopjohen të tëra. Ok. I themi extend, gjej vetë kufit, po më zgjatë në këta anë, më zgjatë në këta anë. Në rregull, kam zgjatur vijën. Tani mund të themi trim, me kufi këta, më pre këtë vijën e gjatë. Në rregull, për të marrë këtë pjesën që na intereson. Kemi një përmas që thot rrezë 8. Bëjmë këtë rakordimin me rrezë 8. Po për të bërë rakordimin me rrezë 8, ja e bëjmë kështu si rakordimin. Sigurohemi që rrezja është, do të thënë kjo hapësira është më e madhe, na nxjerr rrezën apo s'na nxjerr rrezën. Nëse s'na nxjerr rrezën, atëherë do ta ndërtojmë si rreth që të kalojë nga kjo pika këtu, do të ketë rrezën 8 dhe të ketë tangente me këtë. E provojmë. Rreth me tangent rrezë, tangent me këtë, me rrezë 8. Del në rregull, mund ta kisha ndërtuar edhe me rakordim me rrezë 8. Rakordojmë këtë dhe këtë. Shikoni që nga rakordimi ka mbetur një pjesë e vockël e asaj vijës vertikale. Ok. Kemi këtë rakordimin këtu me rrezë 16. Rakordim me rrezë 16. Rakordojmë këtë dhe këtë. Në rregull. Këtu kemi një rakordim me rrezë 0. Rakordojmë këtë dhe këtë. Ok, mbaruam punë me pjesën e poshtme. Vazhdojmë me qendrën. Në qendër kemi një katërkëndësh me përmas 80 dhe 30. Atëherë ndërtojmë. Mund ta ndërtojmë si katërkëndësh, po mua më intereson po e ndërtoj kështu offset. Gjysma e 30-ës është 15, një kopje në këtë anë, një kopje në këtë anë. Offset përsëri, gjysma e 80-ës është 40, një kopje në këtë anë, një kopje në këtë anë. Jam interesuar vetëm për gjysmën e poshtë. Atëherë themi që si kjo më bëj këto të dyja dhe këta. Ok. Rakordim me rrezë 0, më rakordo këtë dhe këtë, më rakordo këtë dhe këtë. Presim me trim me kufi këta, më pre këta dhe këta. Presim me trim përsëri, zgjidhi kufit vetë, po më pre këta. Presim me trim me kufi këta, më pre këta dhe këta. Kjo pjesa tjetër nuk më intereson të paktën për momentin. Ndërtojmë elipsi. Elipsi ka një përmas 20 dhe boshtin tjetër e ka 70. Elips me qendrën e elipsit këtu, aksin minor e ka 10, gjysma e 20-ës, aksin major e ka 35, gjysma e 70-ës. Rregull, ndërtova dhe elipsin. Tash çfarë ndërtoj ato rrezet e rakordimit. Rrezet e rakordimit. Atëherë, rakordim me rrezë 3, ja ku e kam rrezën e rakordimit, multiple, sepse do të ndërtoj disa rakordime, ky është i pari, ky është i dyti, ky është i treti, ky është rakordimi i katërt. Në rregull, nuk kam gjë tjetër. Enter. Bukur.
Shtresën ndimse, për momentin e bëjt pa dukshme se nuk më intereson. Kam bëruar punë me të. Nuk më intereson afishimi i saj. Tani, dua të ndërtoj gjysmën tjetër. Një mundësi është ta pasqyroj sipas boshtit horizontal dhe objektet e vjetra t'i ruaj, pastaj ta pasqyroj kundrejt vertikalit dhe objektet e vjetra t'i fshi. Me dy pasqyrime. Ka dhe një mundësi tjetër. Array, polare, atëherë zgjedhim objektet, janë këto objekte, janë dy rakordimet me atë pjesën e vogël të vijës, dy rakordimet me pjesën e vogël të vijës, deri këtu. Enter. Kjo është qendra e rrotullimit. U bë një zgarravim, po nuk dua kaq, dua thjesht dy objekte për 360 gradë. Shikoni që kam njërën A, marrë dhe anën tjetër. Rrotullohet me këndin 180 gradë. Në rregull, është thjesht e rrotulluar. Enter, sepse mbarova punë. Tani, bëjmë zgjatjen ose sistemimin e akseve, modify, length, dinamik, zgjasim pak këtë aksin vertikal, shkurtojmë pak të horizontalin, e zgjasim pak edhe këta. Në rregull, vendosim dimensionet. Për të vendosur dimensionet, ndërtojmë një shtresë, gjëja e parë që bëjmë. Shtresën e kemi ndërtuar, po ndërtojmë një stil dimensionesh. Atëherë themi dimension style. Te dimension style bëjmë përcaktimet sipas standardit ISO dhe atij shqiptar. Bazohemi te ISO 25, i themi një. ISO 3.5. Do vendos dimensionet 3.5. Continue. Në rregull. Baseline 10 mm. Extend beyond dimension line 2. Offset nga origjina. Nuk dua që të ketë hapësirë midis objektit origjinal dhe vijës nxjerrjes për masës. Në rregull. Symbols dhe arrow, madhësia është i gjetës 4 deri në 5 mm sipas standardit. Teksti. Bëjmë një stil teksti. Le të themi new text dimensionesh. Ok. Dua vetëm këndin e tjerësisë 15. Apply, close. Zgjedhim text dimensionesh. Lartësia nga titulli 3.5 mm. Offset sa lart do të shkruhet teksti mbi vijën e përmasës, 1 deri 1.5 mm është sipas standardit. Të tjerat i lëmë siç janë. Ok, close. Vendosim dimensionet. Dimensioni i parë, një dimension linear. 200. Nga kjo pikë, nga ky endpoint, kujdes mos kapim këtë tjetër. Nga ky endpoint në këtë endpoint 200. Shikoni, jam në shtresën konture, por dua që dimensionit të ndërtohet në shtresën përkatëse. Atëherë themi dim layer. Dim layer. Përdor dim layer, dimensionet. Ok, tani çdo dimension do shkojë në shtresën e vet, pavarësisht ku ndodhet. Në rregull. Një dimension linear nga ky endpoint në këtë endpoint, shikoni që ka shkuar në shtresën përkatëse. Por ky dimension është dimension i bërë me ISO 3.5. Pse s'm duket madhësia e gjetës 4 mm, ja ta kontrollojmë. ISO 3.5. Modify line dhe arrow symbols, arrow size 4 mm. Po tekstin 3.5, sikur s'ma mbush shumë syri. Ok, close. Për masat të tjera, le t'i marrim me radhë. Kjo rrezja 8, në rregull, po tregon dhe pozicionin e qendrës. Kjo rrezja 16. Kjo rrezja 3. Ok, kjo rrezja 3. Këtu do t'jemi kujdesshëm. Shikoni snapin më prish punën që aktivizoj. Se këtu 1 mm është shumë i ndishëm. Ajo 3 mm është gjithë e gjithë. Kjo për masa këtu 20. Vendosim këto për masat lineare.
kjo për masa 20, kjo për masa 70, kjo për masa 80. Në rregull, do më duhet ta bëj një çik oblik këtë për masën, atëherë shkojmë tek annotation, themi tek dimensionet oblik, më bëj këtë, një dimension oblik, zgjedhim këndin, le të themi e dua këndin jo 90 gradë siç është, po e dua 75 gradë. Okej. Ky është drejtimi 75. Nëse e dua në anën e kundërt, e jap minus 75 gradë. Tani në mënyrë që ky teksti të mos më pritet me vjen e akseve, e spostoj pak në të majtë. Në rregull. Vendos këtë dimensionin linear, po edhe 30-a nuk dua që të më pritet me as me boshtin, as me konturin, ja e le këtu, 30, dimension tjetër 12, nga një pikë këtu nearest, pika më e afërt me këtë vijën, perpendikulare, pikën tjetër e zgjedh pingule, në rregull, 12-ën mund ta lë brenda, por nëse do ta lë brenda, do të ndërtoj një katërkëndësh, okay, dhe t'i them trim, më pre boshtin. Në rregull? Sepse teksti dimensionit nuk duhet pritet mas një pikë. Okej, për masat të tjera, kemi këtë për masën 80, kemi këtë për masën do të më duhet të nxjerr ose të afishoj shtresën ndihmëse. Okej, që të kap këtë pikë në ndërprerjes, kemi këtë për masën 20, kemi këtë për masën 10. Në rregull? E fundet që do vendosim është kjo shigjeta treguese, pjerësia 1/20. Annotate, shigjet treguese, pika më e afërt, nearest, me këtë vijë, do të më duhet ta ndërtoj në shtresën, nuk e trajton si dimension, prandaj e ndërton kështu, në shtresën dimensione, do të më duhet të shoh edhe një çik stilin e këtyre. Stili i këtyre, modify, arrowhead 4, break size, leader structure, në rregull, gjithçka është në rregull. Okej, close. Ja ku vendosim një shigjet treguese në pikën më të afërt, nearest, me këtë pjersin, okej, vendosim tekstin, pjerësia, ose pjerësia 1/20. Okej. Zoom out, e kam kështu vizatimin të përfunduar.